Jeta po jo një da vokë që ndryshoj, totalisht, pasi ajo soli në jetë bëbushën. Si Onida, pashtu dhe Besniku, janë qmendur pas bëbushës, cila tash është kuptimi i jetës së tyre. Prend, nuk është ai që lind, por ai që rrit fëmijën, pra është diçka më e madhe. Kjo do të thotë se i jep një kuptim tjetër jetës. Jeta ndryshon totalisht, ashtu si Onida, e cila tha se para 3 muaj, jeta ime morë tjetër kuptim. Subscribe kanalin tim që të sillet të reja të fundit nga showbizi vendor. Të voglës ende nuk i ka zbuluar për tretin, por fjalët më të vërtet janë mjalt. Tre mujori na gjeti duke bërë abdominale. Si sa tre muaj më parë, jeta ime mori tjetër kuptim, fal teje. Drita e syve të mi, që vdes fare mami për ty.